Thellësia në veprat e saj krijon ndjesinë që përtej çdo emocioni të ndjeshe dhe hapësirën boshe që duket se shtrihet në pafundësi. Vepra Galaxy ishte e para e një cikli që do të bëjë një teknikë e veçantë në të gjithë botën, në emrin e Tylin Onat. Kjo dhe punimet e 10 viteve të fundit vijnë nga kjo e mërkur në Galerinë Kombëtare të Arteve. Victoria Turke e konsideron këtë vizitë të parë në Tiranë si përmbushjen e misionit të saj artistik. Që në fillimet e mia i vura vetes një qëllim. Nëse publiku nuk vjen dot në galerit ku ekspozohen veprat e mia, unë do të shkoj tek ata. Ja pse jam sot këtu, sepse gjendem brenda një qarku emocionesh që dua t'ua prezantoj të gjithëve. Flas për këtë ekspozitë që e kam titulluar Qark. Bota e veprës së saj është e ndërthurur me ngjyra vezulluese, forma, vëllime dhe dinamizëm që të largon nga e përditshmja, sepse sapo hyn në galeri, përfshihesh nga emocione të shtresëzuara në telajo. Jam e bindur që kushdo që do të shijojë këto vepra me siguri do të përfshihet, nëse jo në shtresën e parë të emocioneve, atëherë në zbrastinë e tij. Unë vetë jam brenda një qarku emocionesh që përsëriten e përsëriten, sigurisht me ndryshime të vogla. Edhe kuratorja Beste Gyrsy pohon se kjo ekspozitë është një qark emocionesh. Rrethi është një formë pa fillim dhe mbarim. Është një rrugë pa krye që të bën të lëvizësh pa një drejtim, por sigurisht të ndjesh emocione. E tillë është dhe kjo ekspozitë. Tylin Onat ka dhuruar për Galerinë e Arteve në Tiranë një nga veprat e saj, por përtej emocioneve dhe falënderimeve për galerinë, ajri brenda këtij institucioni duket se ka përfshirë në një tjetër gjendje. Të më falni që jam afruar kaq shumë me mikrofonët, por më ka ikur zëri për shkak të ajrit në galerinë tuaj. Mikrofona eilerek.